Videon e zgjeruar në lidhje me këtë temë do ta keni në dispozicion sot ditë e diel në ora 18. Ju sfidoj se nuk do t'i besoni veshëve tuaj kur ta dëgjoni funksionimin e Iranit. Në ora 20 më pastaj do ta keni një video tjetër me një rëndësi serioze. Ngushticat detare në botë, roli, pesha dhe rreziqet që sjellin ngushticat detare, e do të flas me theks të posaçëm për ngushticën e Otrantos apo të Karaburunit të Shqipërisë dhe targetimi që është duke i bërë ditë e më shumë Irani Republikës së Shqipërisë. Ndërsa, në orën 21 e 30 minuta, siç ju lajmërova mbrëm në videon live, do të jemi live pra në ora 21 e 30 minuta. Tema është ajo sipas kërkesës suaj. Si krijohet personaliteti i njeriut, faktorët që e krijojnë dhe formësojnë personalitetin e njeriut, faktorët që e dëmtojnë personalitetin e njeriut dhe më kryesorja, cilat janë gabimet kardinale të pafalshme që i bëjmë ne me fëmijët e tanë në lidhje me formësimin e personalitetit të ardhshëm të tyre. Kjo temë live do të shpjegohet më shumë në stilin pyetje përgjegje. Pra, shihemi fillimisht në ora 18, pastaj në ora 20 dhe live në ora 21 e 30 minuta. Mirupafshim.